Forcimi lidhjive ekonomike me disë Shqipëris dhe Spanjës kontribuon në stabilitetin rajonal të bëhes, Balkanit përëndimor si dhe rajonit të mezdeut nga lindja në përëndim. Në vizitën e tizyrtare në Spanjë, Ministri për Evropën dhe punët e jashtme, Igli Hasani, u fokusua në rëndësin e diplomacis ekonomike në rukëtimin evropian të Shqipëris. Gjatë forumit të biznesit Shqipëris Spanjë, Ministri Hasani theksoj se vendodhja strategike dhe mjedisi misor ndaj biznesit e bën Shqipërin një zgjedhje të zgjuar për investitorët dhe turistët. Shqipëria është angazhuar për një mjedis misor ndaj biznesi duke reduktuar burokraci dhe duke promovuar si përmarjen. Trashgimia e pasur kulturore e Shqipris dhe vendodhja saj strategjike në lidhme me zdeon, duke përforcuar angazhimin ton për të nëzitur stabilitetin dhe për të adresuar sfidat e përbashkëta. Nga turizmit e kindustria, energia dhe tregjit e eksportit, Shqipria ofron mundësi premtuesir për rritje dhe bashkëpunim, deklaroj Ministri Hasani në fjallën e ti. Në fjallën e ti në Akademin Diplomatiket të Spanjës, kërë e diplomati shqiptar Hasani në nënvizoj se me zdeu është nga tre shtyllat orientuese të politikës e jashme shqiptare. Institutin bretëror Elcano ishte një tjetër ndales e Ministrit Hasani në ditën e partë të qëndrimit në Spanjë, ku theksoj do dë mos dëshmërin e përshpetimit të procesit të integrimit të Balkanit përëndimor në bëhe.